për qytetin edhe për Francën përgjithësi është ngjarje e trisht. Notre Dame i Parisit ose Shënëmëria e Parisit është nga monumentet historik kryesorë, sepse dhe Parisi është themeluar në këtë ishull ku ndodhemi ne. Tani të kemi parasysh dy gjëra. Çatje që është djegur përfaqësonte diku tek 60 hektar pyll. Pra shpreh 60 hektar pyll që të bëheshe çatia për druri. Dhe dëmi për sa i përket mbulesës është jashtëzakonisht i madh, sepse është totalisht e djegur. Fati i madh është që të gjitha veprat e artit që ndodheshin brenda, piktura, treliket fetare, janë evakuar me një herë, sepse këtu ka një plan operacional i cili zbatohet edhe në rast të sërbitjesh. Për shembull, në Notre Dame, zrafikset e Parisit bashkë me prefekturën e Parisit bëjnë disa sërbitje 3 deri në 4 herë në vit për të paraprirë raste të tilla. Kështu që plan veprimi ka qenë i suksesshëm, janë evakuar të gjitha veprat e artit, nuk janë evakuar dot sutujat që janë brenda, sepse duhet të dimi që brenda në katedrale ka dhe varezat e disa arkivekëve të famshëm të Francës, dhe kjo ka bërë që disa prej statujave që janë brenda nuk janë evakuar dot. Ishte pamundur sepse janë statuja mermeri dhe të cilat faktikisht nuk lëvizeshin. Një pjesë e tyre janë dëmtuar. Ndërkohë, grupi ekspertëve i arkitektëve të Francës që ka hyrë dije në katedrale dhe që ka bërë ekspertizën e godinës në përgjithësi, ka vërejtur që janë dy kolona në pjesën tjetër të katedrales, të cilat janë të dëmtuara dhe duhet bërë një ekspertizë akoma më thelluar për të parë nëse këto do të qëndrojnë në bazament, pra do lejojnë që të fillojnë punimet shpejtë shpejt. Po më përpara, edhe grupi hetimi që ka hyrë, që i cili përbëhet nga 50 persona, që drejtohet nga prokurori i Parisit, Hertz, është duke zhvilluar hetimet shpejt, por do të jetë një hetim shumë kompleks edhe shumë i gjatë. Ekspertët janë të ndarë midis faktit që duhet 5 vjet, duhet më shumë, disa ekspertë thonë që duhet 15 deri në 30 vjet, ndoshta më pak, ndoshta më shumë, po duhet një kohë gjatë. Dhe për ta parë Notre Dame-in pak a shumë në një gjendje të planueshme për qytetarët francezë, sepse ajo nuk duhet kurrë më siç ka qenë, do të duhet shumë kohë.